Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka akuzuar hapur ndërmjetësin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për pozicionim të tij krahas Serbisë dhe kundër Kosovës në dialogun mes dy vendeve. Në një deklaratë për mediat në Prishtinë, Kurti tha se Lajçak është koordinuar me presidentin serb Vučić në një skenar që përmbys komplet marrëveshjen e dakorduar në Ohër përveç formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe që është në interes të Beogradit. Me 14 shtator pati një pozicionim të qartë të ndërmjetësit kundër Kosovës në përgjithësi dhe kundër marrëveshjes bazike në veçanti. Lajçaku dhe Vučići duket sikur të kenë qenë koordinuar me një qëllim të vetëm, të japin jetë një skenari alternativ ku vetëm gjysma e marrëveshjes zbatohet e gjysma tjetër, ajo që përbën pjesën më civilizuese të marrëdhënieve të mira, fqinjësore, demokratike dhe evropiane, mos përfaqësimin e njëra tjetrës në marrëdhënie ndërkombëtare e të tjera të mos zbatohet asnjëherë. Kurti bëri të qartë se akuzat e tij për një anshmëri në dialog janë ndaj emisarit Lajçak dhe jo ndaj Bashkimit Evropian. Unë nuk do të thosha që ka pasur koordinim Bashkimit Evropian me Serbinë, unë do të thosha që emisari special evropian ka pasur një koordinim të tillë me presidentin e Serbisë. Emisari evropian Lajçak natyrisht që nuk më jep llogari mua si kryeministri i Republikës Kosovës. Po ai duhet të jap llogari Komisionit Evropian, Këshillit Evropian, Parlamentit Evropian. Kryeministri justifikoi refuzimin e tij në takimin e fundit që u mbajt në Bruksel. Refuzimi nga ana ime i një skenari të tillë është një veprim fillimisht logjik, pastaj tregues i përgjegjësisë politike ndaj Republikës që përfaqësoi, e gjithashtu tregues i respektit për vlerat e Bashkimit Evropian, të cilat mishërohen pikërisht në nenet 1 deri në 5 të marrëveshjes bazike që Lajçaku e Vučići dojnë të bëjnë të zhduken nga plani i zbatimit. Në fund, kreu i qeverisë të Kosovës tha se ose do të zbatohet marrëveshja bazike ose Kosova nuk do të zbatojë vetëm ato që do Serbia.